Μήκοι, όταν τρετώεν τί πομεκτοράστε δε γύθω τέρδε πρακοθάν σε σαβλέερ κά πρινιρίου, διέκια ερρούγες με δίμητο δισιπλινούαν, με δίμητο πόζιτιβ, εγρίτες βετδίσι. Όταν τρετώεν μη τρε πρτρέτε με ζε, jo me gjuhë elite, se gjuhën e elites nuk e kuptojnë të gjithë, por me gjuhën e të gjithëve, se kur janë të gjithë, krijohet tërësia, pandarje, pa plasaritje, pa urrejtje. Të gjitha shenjet njerëzore bashkohen një pikë në shpirë, aty në shpirë nuk ka ndarje, s'ka diferencime, s'ka urrejtje. Aty gjendet qetësia e plotë, miku im. Aty gjendet dashuria, aty gjendet dituria. Aty gjendet pajtimi njerëzor, ëndra dhe rruga e drejtësisë synojnë që të shkojnë. E theksoj drejt rrugës që synojnë të shkojnë para pajtimi njerëzor. Në këtë rast, u drejtohem të gjithë atyre që e kanë humbur këtë rrugë. Atyre që me fjeshtësi e kalojnë të rrugë, atyre që një mënyrë të disiplinuar e ndjekin të rrugë, atyre që e njojnë e ndjekin të rrugë, ose janë të avë të ndjekin, si dhe atyre që e dinë se fuqia e mendjes njeriu është mbretëria më e madhe e botës. Të tërë njerëzit e ndërtojnë jetën e tyre si pas mënyrës së vetë për të menduarit. Ka njerëz që e mbështesin jetën e tyre në mendimin negativ, dijen e nga unë. Vetëm fatkeqësi do ketë këta njerëz, vetëm vujtje, sëmundje. E ata që mbështeten në mendimin pozitiv, kanë me vete lumturin, kanë me vete begatin, kanë me vete suksesin e të gjithë botës. Dijen, miku im, se kthesat e mëdha në shoqërinë botërore i kanë sjellë njerëzit e fuqishëm, ndaj edhe ne u dashka pak fare kthesë dhe ta kthejmë dyrën në radhë të parë nga vetja, ta njohim mirë veten tonë e pastaj ta ndryshojmë atë, e këtë ndryshim ta shtrijmë për të ndryshuar tërë shoqërinë për të sjellë lumturi popullit. Mos harro se askush nuk të ka mashtruar më shumë se sa ti vetë, miku im, ke mashtruar vetën tënde. Pse? Sepse ke pritur që të posesh jeta dhe ke harruar se duhet i posesh ti në radhë të parë jetës, dhe ajo ta kthej 10 fish, 100 fish posesh. Ndaj, mos e prit vetë besimin, mos e prit sigurinë e jetës, duaj njerëzit, duaj e vetën tënde, duaj e njerëzi. Do të doja një fjallë të gjithë atyre që të drilën si porteka e ngrej në kokë kula dyshimi. Mos e afroni kur fjallën nuk munde. Mos u dorëzoni. Mos thuaj kur nuk munde, qëllojeni, largojeni, fshijeni fjallën nuk munde. Sepse për njeri në kur, asnjëherë nuk bëllën të gjitha dyrë të jetës. Sepse njeri në këtë qënje të mrekullueshme, mendjen e njeri në kompjuterin më të sofistikuar të botës, shpirtin e njeri në potencialin e rralë, nuk i kryoj dohet një kovaqit i një fshatit mundur, por mençuria njerëzore, apo e thënë në gjuhën e vjetër i madhi Zot. Tani, miku im, u përpoqja që në përmjet këtyre pikleve të kryoj një tablo, një mozaik, për të treguar se sa nga duhet të ecësh, për të dërgjallë në vetën tënde se sa forcë, se sa energji ndodhet në qendjen tënde. Që mund të dhejmë të tepër, miku im, përveç se një urim, i realizosh të gjitha të drejtat tua. Dhe ato janë, rapar t'i eshi shëndekshëm, t'i eshi fort, t'i eshi mirë, t'i eshi sukseshëm, e t'i eshi njëri që ke edhe para, t'i eshi pasit.
o kurike këtë rëgjë tash më parë e ke edhe paran, dhaj së fundit u thonë, mos e vritni vetë besimin, eshti për para me siguri, me besim, me shpres, tek vetja juaj e tek të tjerët, drejtë rrugës së afërisë, drejtë rrugës së prosperitetit. Ju falenderoj shumë.